Person date, yeah, person date, yeah, de mi izquierdo. Tienen el Life School Masterclass Show, o sea, Masterclass, todos proyectos. Ne uso time virtualist, me tefuar de tema de ndryshme, por tema de cura personale de profesionale. Kjo emision ka për qëllim sjellje në modeleve të reja të suksesit, informimin dhe frymëzimin e shikuesve në përmjet temave të zhvillimit personal dhe profesional. Ne besojmë se jeta është një masterclass e mirëfillt dhe historitë njerëzore dhe njohuritë e fituara nga ky rrugëtim kanë një vlerë shumë të madhe për të ndarë me të tjerët. Prandaj kemi krijuar dhe platforma të reja në përmjet shkollës globale të jetës ku secili mund të marë pjesë në zhvillimin e tyre personal dhe profesional në përmjet akademisë dhe trajnimeve të ndryshme të ofronë kjo shkollë. Sot në fakt do të zhvillojmë një temë shumë që unë kam shumë për zemër dhe kam fatin dhe ju falenderoj të kem shumë të ftuara gra të tjera, ku secila nga ne do mundohet që të japi kontributin e saj duke ndarë perspektivën individuale rreth temës për dhunën në familje. Do filloja pikërisht me të ftuarën time të parë, Monikën. Në pyetjen time të parë do ju ftoja që secila përpara se të përgjigjet ose të jap atë mendimin rreth pyetjeve të caktuara për këtë temë, të prezantoj veten. Monika, përse mendon që abuzimi fizik dhe verbal ndodh kaq shpesh në shoqërinë tonë? Së pari duhet të prezantoj veten. Monika Melyshi, jam në moshën 57 vjeç, jam nëna e dy djemve, të mirë edukuar dhe jam sforcuar shumë për këtë gjë, por ja kam arritur qëllimin e jetës time. Jam bërë gjyshe së fundmi para pak ditësh. Jam me detyrë përgjegjëse administrate në një bazë ushtarake. Dhe jetën e ndaj mes Shqipërisë dhe Amerikës, me qënë që jam dhe rezidente atje. Të dyja janë vende të bekuara për mua. Edhe Shqipëria, që është vendi jonë ku kemi lindur, edhe Amerika gjithashtu, që na jep mundësira pa fund. Duke përshëndetur të gjitha që na ndjekin dhe që do na ndjekin, dua të them t'ju falenderoj Elona sepse është një temë vërtet pikante dhe që nuk përfshin një target të caktuar persona, por gjithë shoqërinë, sepse dhuna në familje është një zinxhir i cili përfshin jo vetëm personat e dhunuar, por dhe të tjerë më mbrapa. Një nëna e dhunuar nga bashkëshorti do të rrisi fëmijë me probleme. Dhe ai që shikon dhunë do provoj dhunë në familjen e vetë dhe kështu zinxhiri i vazhdon në qoftë se nuk jemi të zonjat për ta futur atë hallkën. Mirë, kjo kërkon shumë guxime dhe shumë trimëri nga ana jonë, edhe ndihmë njëtohësisht, sepse kush ka qenë në një cikël dhune e kupton shumë mirë se si funksionon. Sindromin e Stockholmit të gjithë e njohim dhe kur je brenda ciklit të dhunës, je shumë e pazonja për të dalë nga ky cikël. Domethënë duhen disa mekanizma që të të ndihmojnë. Ndërsa kur je jashtë e shikon me një sy tjetër dhe e paragjykon dikë që është brenda një cikli dhune sistematike dhe e vetmja gjë që mund të bëj është që të ankohet dhe të bëhet dhe i bezditur në persona të tjerë, ndërkohë që do t'i duhet një suport profesional, një terapiste apo një mikesh e mirë, por e para gjë duhet që të shpëtojë jetën e saj, edhe të fëmijëve të saj. Pse ndodhi, ishte pyetja Elona? Po, përse mendon Monika që ky fenomen është shumë i shpejtë në shoqërinë tonë? Sepse ne jemi normalisht pjesë e duam të shërbejmë në komunitetin tonë. Po, sepse kështu rritën dhe edukohen, askush që është rritur me dashuri dhe i lumtur në fëmirin e vetë nuk dhunon. Këtë gjë do të reflektoj dhe në familjen dhe në jetën e ti më pas. Mendoj që këta që dhunojnë janë të dhunuar dhe unë mendoj që janë të pa vetëdijshëm për dhunën e tyre, sepse
kanë një moment që kur e shikojnë që po i shpëton situata nga duat ose po i del nga kontrolli viktima, atëherë bëhen të urtë, kërkojnë falje, kanë një periudhë qetësie dhe fillojnë prapë nga e para. Kjo gjë e mban në tiro partneren në këtë rast. Më kupton, kështu që nuk duhet të gënjehet nga kjo, sepse ai që jep një shpull, një herë, një shuplak, ai do ta përsëriti këtë gjë. Nuk do ngelet vetëm aty. Dhe fillon të mësohet pastaj viktima me këtë gjendje, i bëhet status dhuna dhe i duhen vite të tëra të dalë ose nuk del kurrë. Jo po rri për hir të fëmijëve, kjo nuk është arsye. Kjo është një gënjeshtër e madhe që ja bën vetes viktima. Është më mirë që fëmijët të rriten pa dhunë, larg dhunës dhe janë më të shëndetshëm mendërisht, psikologjikisht, sesa të durojë për hir të fëmijëve gruaja. Çdo fillim është i vështirë kur del nga dhuna, nuk diskutohet. Por që të kërkoj ndihmë ja del. Dhe është shumë më mirë kështu sesa të vazhdoj me atë justifikimin për hir të fëmijëve. Shumë e vërtet, është shumë e vërtet, jo vetëm mentaliteti që na ndjek për ndenjen me fëmijët, por ose gjykimi që kemi nga shoqëria, do të flasim pak dhe më shumë dhe për këtë. Të falenderoj Monika, dhe dua të jap mikrofonin atëherë virtual ose fjalën Irenës. Irena, përshëndetje. Na prezanton pak veten dhe na jep një mendim rreth kësaj pjese. Përshëndetje të gjithave, quhem Irena Gura, jetoj në Michigan prej 21 vitesh tashmë. Kam mbaruar shkollën për accounting, për ekonomiste këtu, edhe punoj në zanat që prej 12 vitesh. Tashi, kjo tema e abuzimit në familje, në fakt, është një temë globale. Kjo abuza në familje ndodh jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, por ne na dhemë shumë fakti që në Shqipëri ndodh shumë herë më tepër se sa në shumë vende të tjera të zhvilluara. Mendoj që arsyet që abuza në familje ndodh në Shqipëri më tepër ose në Kosovë, përfshirë Shqipëri me shqiptarët, ndodh më tepër se sa e krahasuar me vendet e tjera të botës, sepse nga Shqipëria në radhë të parë ka qenë një vend i mbyllur, edhe pjesa dërmuese e shqiptarëve kanë jetuar në vende rurale, jo në vende urbane. Edhe varfëria, edukata ka qenë e tillë, fëmijët gjithmonë në natë kanë edukuar vajzat që duhet të dëgjosh burri për çdo gjë. Kur në natën, unë jam rritur në një familje që konsideroj familje intelektuale. Por, vetë jam edukuar e tillë që për çdo gjë, që kur isha 8 vjeqe, 10 vjeqe, më thoshin prindrit, mos e bëj këtë se s'të merë burri, mos e bëj këtë se do të rajë burri. Do më thënë, këto janë, kur i mendon tani sa shumë keq janë i kanë edukuar nënat vajzat e tyre, kur nuk i kanë edukuar me një ndjenjë që rritu bëhu e zonja për vetën tënde, se jeta është e vështirë, ti duhet të jesh e zonja për vetën tënde, nuk mban përgjegjësi për njëri tjetër, por veç për vetën tënde. Unë kur, do më thënë, si fëmijë, nuk jam edukuar e tillë, kur nuk jam mësuar që të ndodhë që edhe të bije në një partner jo i mirë, ti duhet të jesh e zonja e vetës. Do më thënë, jo vetëm kjo që është edukata familjare, si janë rritur e përse ndodhë në familje, por ne shqiptarët i normalizojmë këto gjëra. Ne shqiptarët themi që jo vetëm populli thjesht, se ne ndoshta jemi popull, por më bën shumë përshtypje se edhe në televizion e shqiptare ti paka shumë i shikon atë idenë kur thonë që burë është nuk ka gjë, edhe një plan do të thahe që si është, dhe më thënë, ne i normalizojmë këtë gjëra, për ne është një gjë normale që burri mbi zotëron, që burri e do drekën e shtruar në tavolin, që burri e do këmishën e hekurosur, dhe më thënë, nuk ka rinë prapë sa do që Shqipëria po zhvillohet e në Tiranë ose në qytete të tjera të mëdha, kultura ka avancuar, po prapë, dhe më thënë, është janë ndryshimi i brizave, ndryshimi familja e madhe, si që në Shqipëri ka shumë familje që jetojnë me familje të madhe, ti do jetosh me virin, me virën, me gjagjajnë, me halën. Dhe më thënë, ne këto gjëra i shojmë shumë, ndodhë
në çdo, nuk besoj që ka njëri shqiptar që nuk e ka dëgjuar këtë ose nuk e ka jetuar dhe abuzimin vet në familje, në mos vet, te motra, tek shoqja, tek nëna, tek halla, tek tezja, ndodh shumë, edhe kjo arsye kryesore është që ne shqiptarët e normalizojmë këtë gjë. Por ne nuk është abuz ti thuash kjo moj shushkë ti nuk di ose kjo nuk mbush mirë ose domethënë ne as që bëhet fjalë për abuzën psikologjike e normalizojmë shumë. Edhe kur arrim që burri e gjuan e re gruan e prapë themi, ama se një shput i hoqi një plan, nuk edhe plus që pastaj janë arsyet e tjera Stockholm sindrom që tha Monika e shumë gjëra të tjera, por që këto janë arsyet që ndodh më tepër në Shqipëri. Varfëria, edukata, kultura, familjarni këtyre gjërave duke quajtur se është normale të nuk është ndonjë gjë e madhe, ti po e bën tragjike këtë gjë. Edhe është ndodh shumë herë më tepër se sa duhet të ndodhë. Absolutisht, minimizojm ose fjala që dëgjoj shpesh është ai që tore të do, shumë gojdhëna që janë thënë shumë shpesh dhe është bërë pjesë e kulturës dhe nganjëherë nuk e dim ndryshimin midis dhunës fizike dhe dhunës psikologjike që mendoj është ajo më dëmtuesja. Të falenderoj Rina për perspektivën tënde rreth kësaj pyetje dhe do të ftoja Manushaqen. Manushaqe, përshëndetje, të na jepte një perspektivë në rreth përse mendon që kjo ndodh kaq shpesh për fatkeq në shoqërinë tonë. Manushaqe Zëri, nuk të dëgjojmë, jemi live, ndodhin këto probleme teknike. Nuk të dëgjojmë. Manushaqe, nëse do, mund të dalësh përsëri dhe të vish përsëri dhe ndërkohë mund të shkoj tek Mimoza. Okej. Okay. Mimoza, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Mimoza Sotiri, jetoj në Amerikë prej 3 vitesh dhe jam pak më afër se forca, domethënë si forca e parë, domethënë jam akoma afër Shqipërisë dhe mendoj që për të mos i përsëritur gjërat ato që thanë dhe para forcës janë shumë shkaqe që sjellin dhunën në familje. E para fare është familja, sepse ajo është drama ku ne rritemi. Dhe në qoftë se në një familje ushtrohet dhunë, edhe fëmijët do të kenë një shembull, sepse fëmijët marrin shembull, kanë një shembull dhe kjo është familja. Pastaj shkaqet mund të jenë të ndryshme, sepse janë shumë të lidhura, janë shoqëria, që ne jetojmë në një shoqëri në Shqipëri, po flasim për në Shqipëri, në një shoqëri ku gjithmonë mashkulli ka qenë ai që udhëq, mashkulli është figura kryesore. Edhe pse ka ardhur dhe i kemi 30 vjet në demokraci dhe kemi ndryshuar, prapë mentaliteti shqiptar nuk ka ndryshuar. Ne nuk kemi nuk dua të fyej se un jam nën vetë. Edhe nuk kemi nëna që i thon fëmijëve të tyre, qoft djalë, qoft vajzë, që i kanë të drejtën të njëjtë, nuk i shikojnë fëmijët të njëjtë. Djalit i japin përparësi më shumë dhe vajzës i japin një përparësi më pak. Gëzohen më shumë kur lindi një djalë dhe nuk gëzohen kur lindi një vajzë. Nuk i japin arsimimin fëmijës vajzë, nuk e shikojnë atë si primare, që të rritësh një vajzë dhe të lindësh një vajzë, të rritësh një vajzë, të edukosh një vajzë, t'i japësh arsimin asaj vajze, ke qua për para një shoqëri. Këtë nuk ko po kuptojnë akoma në Shqipëri. Kuaj është ajo e para që mund të ecë dhe të nxjerrë në pa një shoqëri. Gjithmonë vajza, eshti se je vajzë, do pyesim djalin, djali është aji, djali ky, djali aji, dhe vajza nuk është ajo. Dhuna në familje është e gjerë, që të mos i përsëritë të tjerë. Ana ekonomike dhe mund që është ajo më kryesore. Emigrimi, shumë familje undanë, një pjesë e familjes ngeli në Shqipëri, edhe një pjesë tjetër punon, për shumë babaj punon në Greqi, punon, është larkë familjes, nënën e ka lënë të vetme në Shqipëri. Edhe ky baba vjen, sjell të ardhurat, por nuk kontribon, a nuk është figurë në familje. Edhe nuk është një lloj si të rritet një fëmijë në një familje ku shoh dy prindër, një nën dhe një baba,
që komunikojnë, që u luftojnë së bashku për ta ndjerë të familje në dritë, është vetëm nëna, edhe babai është vetëm, vetëm ai që sjell të ardhurat. Pastaj, po të yma sa i gjëre kam plot gra, që pse ashtu janë rritur, e tham dhe më përpara, rriten me një ide që ti do të jesh e urtë, e nënshtruar, çdo gjë që do të ndodhë, ti duhet të eshtësh, ti nuk duhet ta thuash, ti nuk duhet ta rapësh me shoqërinë, me miqësinë, me familje. Ka gra edhe vajza që unë, sepse unë kam punuar për një kohë gjatë mësuese dhe kam parë fëmijë që e pasqyronin atë dhunën që kishte familja. Edhe ti po ti është e vëmendshme e kupton që ai fëmijë ka diçka që nuk ecën në familjen e tij. Edhe kur i pyesja nëna se s'mund t'i pyesësh direkt, po do t'i kreja një mënyrë që unë ta pyesja që çfarë kishte ndodhur në familje, ajo nuk fliste. Ajo është shumë e dëmshme. Ti duhet të gjesh një shoqë, një mikesh, maman, aqë nënën që ajo është që duhet të dëgjoj, por ne nuk kemi nëna të tilla në Shqipëri, po tani po ndryshon koha, po përflas për brezin ton. Në qoftë se ti thoshe nënës që në familjen e burrit un kam këtë problem 1 2 3, ajo thoshte ti pusho, ti esh, ti s'kash të duhet, ja do durosh, ja do kaloj, ja do fëmijët do rriten, por fëmijët riteshin në dhun, fëmijët riten me nuk e di, me shumë pak dashuri nga prindrit, sepse prindrit gjithmonë janë të angazhuar për të zanë, për të grindu, për të gjetur ato të mitat e njëri tjetrit. Edhe familja kalon të nga dhuna në dhunë, edhe fëmijat umbisnin shumë gjera, umbisnin fëmijërin. Unë i mëshoj më shumë kësa pjesës e fëmijëve, sepse ajo mua më prek, më qik më shumë, por nuk, jo se nuk jam e ndjeshme ndaj grave. Po gratë janë të rritura, kupton, edhe kanë përgjegjësinë e tyre dhe mbajnë mbi shpatullën veten e tyre dhe kanë të drejtë të vendosin për veten e tyre. Kurse fëmijët janë ata që janë të hendur midis dy prindërve dhe nuk dinë çfarë të bëjnë, si të sillen, nga cila anë të shkojnë kur dy prindër ndajnë ose kur dy prindër prindën. Dhe jam me bashkë forcën e parë që më mirë të ndajnë dhe fëmija të jetojë i qetë, edhe ti të jetosh i qetë, se sa ti të vazhdosh në dhunë dhe të gënjesh brenda, si i thonë një fjalë e urtë popullore, brenda zjen e ti jashtë të dukesh e lumtur. Ma nuk ka që më duhet ajo pjesa që unë jashtë, po shkoj me burri shumë mirë, ka një familje shumë të mirë, kur unë brenda nuk gri qetësi, nuk gri rotësim për vete dhe pastaj për fëmijë. Unë e them dhe Elona kesh këtë të njën time, por unë them gjithmonë që unë dua më shumë vetën time. Para se të dua fëmijët e mi, para se të dua bashkëshortin tim, para se të dua familjen time. Në qoftë se ne nuk duam veten, në qoftë se unë nuk përpiqem të dua veten time, nuk mund të ndihmoj asnjë. Nuk mund të ndihmoj as veten, as familjen, as fëmijët, as shoqërinë. Ka shumë shkaqe, por e para fare jemi ne vetë. Duhet ta kërkosh në qoftë se unë nuk ndihem e lumtur, në qoftë se unë nuk ndihem e plotësuar, unë në qoftë se unë nuk ndihem mirë, rehat në atë folezën time që unë e quaj familje, atëherë nuk ka kuptim të vazhdoj më parë. Nuk ka, unë nuk shoh ndonjë kuptim. Nuk vim në këtë jetë ne që për të vojtur, nuk vim në këtu për të sakrifikuar. Unë nuk do sakrifikoj asgjë nga jeta ime, ne për fëmijët e mi, kupton? Bravo, është shumë e vërtet, tani që ne po e zbulojmë më shumë për kuqizimin e gruas, prandaj dhe unë personalisht jam shumë e interesuar, sepse në fakt kam qenë fëmija në këtë pjesë, dhe kjo kauzë shumë afër shpirtit tim, se është përjetim personal. Dhe e di shumë mirë se traumat që ti duhet të shërosh më vonë dhe sa të rëndësishme janë këto dhe të gjithë efektet. Falje, Elona, jam të pashërueshme, Elona. Ti mund t'i përmirësosh, ti mund të kuptosh diçka më shumë për ato që kanë ngelur në memorien tënde, janë të pariparueshme. Çfarëdo lloj gjëje që ti thua ti trupit tënd, janë të pariparueshme. Është vërtetuar shkencërisht, sepse ja dhe ti kanë kaluar kaq vite, ti prapë kupton ato gjëra. Ato kanë ngelu në memorien tënde, janë skena që ti e pasere i sjell në ndërmend, edhe pse do që ti fshish, ato prapë të vinë, të shfaqet. Ashtu është, shumë e vërtet, janë mbeten pjesë e karakterit dhe sa do që rritesh ti e kupton që
tani ti do të ndihmosh njerëz të tjerë dhe prandaj edhe kjo kauzë është shumë shumë afër zemërsime, po e nisa të thoja që grat duhet të fuqizojnë veten e tyre të kthehen tek vetja, kur mësojnë se si të duan veten e tyre, duan të ndërtohen me aftësi të ndryshme, ata pastaj janë shumë të vlefshme dhe kanë një mundësi që mos të rinë pre e këti ambienti toksik. Janë shumë gjëra të lidhura bashkë, ndërkohë po ftoj Manushaqen, Manushaqe për shëndetje. Mund të... Shëndetje, besoj që ta një të kohë. Po, të dëgjojmë shumë mirë. Të udhëzim, po. Ok, ju përshëndes të gjitha, ju vatër dhe të gjitha panelistët që përna ndjekin kudo që janë. Unë jam Manushe Qaqiri, po pezam po në pak shkurt, nane dhe, mosha ime është 48 vjeqe, jam ekonomiste me profesion. Fëmijët kam një vajzë dhe një djalë, kam bush 18 vite dhe është studente në vitin e parë në fakultetin e medicinës, dërsa djali është tashmë gati 12 vjeqë. Unë jetoj në Kosovë dhe punoj në Kosovë, shtu që tema është me dhuna në familje jo vetëm për rrasë shqiptare, kudo që janë, në gjithë trojët shqiptare, por në gjithë botën është një tem, jashtë zakonisht që duhet trajtuar vendet në zhvillim që të ndosha e kanë kalu më herët, ndërsa në trojët shqiptare kjo ka qenë edhe është akoma një plagë pashëruar. Pse pa me pashëruar dhe sa kemi bërë ne si gra që të mbështesim njëra tjetrën, sepse duhet ta kemi të qartë se ndoshta tash gjurat e rinj munden pak me na ndihmojnë këtë aspekt, por gjurat më të vjetër ose gjeneratat që kanë kaluar më herët kanë qenë më ndryshe sepse janë rritë në një ambient, janë rritë në familje të mëdha, janë rritë në familje patriarkale, që kanë ndiku edhe shkollimi i burrave, po flasë për gjeneratat më të vjetra, por kanë ndiku edhe shkollimi i grave dhe pavarësia e grave, do më thonë në aspektin ekonomik. Sepse kur një grua është e varur nga burri ose nga familja e burrit, do më thonë për kafshatën e gojës, po flasë për vitet e kaluara, ka pas shumë të vështirë të shkëputet, plus kur ka qenë edhe nanë me fëmijë, sepse ti jonë ka qenë i atil se edhe nëse ti tërhiqesh e shkëput atë halkën e zinxhirit dhunës, e ki vështirë të kthehesh tek prindrit, sepse ashtu i kanë eduku vajza kur të martohesh tashmë ti je prone e ati bashkëshorti ose asaj familje atje ku poshon. Dhe kjo ka ndodhë edhe dëmtimi i femrës ka ndodhë sistematikisht edhe nga ana e familjes së saj, sepse kur prindi ka vendosë të ndaj pasurin, pasurin ja ka dhonë djemë jo vajzave. Kështu që vajza ka mbetë në një boshkë edhe vetë e pavarur ekonomikisht, edhe të familja babra trashëgua asgjë, dhe kjo ka ndiku që vajza të struket dhe tri aty ku e ka dërgu baba nëse për para është martu me mësit, ose po plasë edhe kohët tash më tutje dhe nëse është martu me dashuri vete ka të njerin. Prapë se prapë prindena që vedishëm që vajzën ta fosë trashëgimi. Dhe për mu është një plagë e pashërushme. Dhe me thonë, unë gjithmonë e përnësoj, kam dy fëmijë dhe të dytë e kanë pjesën e barabartë, që shtash. Bile, unë kam shku një hapë matutje, si nanë, trusin pensionar, dhe me thonë, të ardhurat paguhen paga ime për pension, nëse po diçka para moshës 65 vjet kur dalë pensionë, automatikisht këtë pjesë të parave ja kom transferu vajzës. Jo djali, por vajzës. Pse? Pse për këtë? Sepse djali mundet me punu qëfar do loj punë, dërsa femra nuk mund të punoj qëfar do loj punë. Përse, Manushaqe, përse mendoj? Pse nuk mund të mendoj vajzat mund të punoj qëfar do loj punë? Ana fizike? Sepse femra është me ndishtë. Nga ana fizikes mund të punoj qëfar do loj punë. Për shambull, burat mundet edhe me kasë, me
në grupu dhe unë ose me bodi qka. Po, vajza së mund të bëja të punë. Emra është më ndihshme, jemi natyra, ma të ndihshme. Emra lindë në rion. Natyra, jemi pak të mbërëtu nga edhe nga ona e burit, edhe nga ona e mashkullit. Unë e për veti kom pas fatin më rritë për një prindi shumë të mirë. Dhe me thonë, babajim ka qenë një prindi shumë i urtë edhe më ka trajtu shumë mirë si vajzë dhe më ka dashë shumë. Por, kom pas fatin të i kem 4 vlazën dhe në mesin e tyre, shpesher jo mdi ashtu inferiore, jo pëse ata më kanë trajtu ashtu, por më ka duk që ata janë pëmunden gjithë shka me bo. Dhe më ka dash me luftu shumë, që edhe unë të vinë në stad me ta bashkë, dhe ndina edhe unë superiore që shpondihen ata. Kështu që si pajze vetme në familje, më ka dash me punu shumë a shumë, që me mbri shumë. Edhe e vërteta është që ju mrit në një zonë rurale, dhe me thonë nga fshati në gjeratën ti me asë një vajzë nuk ka shku në shkollë. Kërë ka përfundur shkollën fillore, atë kanë ngejtë, sepse familja i ka stopu, nuk kanë pas fare ato vajza. Kanë qenë vajza mrekullueshme, kanë qenë vajza të shëmbullore, edhe me shkollë, edhe me në kanë shkollë, dhe të shkollë familja i ka stopu. Dhe ka unë të ndërshku me shku në shkollë. Kom të në babës të, po e di, ma i krejtë gëra, po në dëmë, po në të në dëmë, po në rrugën, po në dëmë, po në dëmë, po në dëmë, po në dëmë. Shtu që sot jam këtu ku jam, jam konojtë, jam punoj që 20 vite, të më thëmë mas nuk të zilu me përnu, dhe viti par ka qenë arsim, e përmendi zonja ma herët se në sytë e zënësve e vërrejnë që diçka përmëndohë në familjen e tyre. Kjo shumë e vërtit. Se fëmija e rrë në klasë, në zënë që rrinë i fëmi të jo trauma, kjo shumë e dhimshme. Dhe ne si shoqëri shqiptare duhet me bu shumë. Pra duhet me ngritë zonin edhe kure shohin një vëpën të keqë, jo të tërhiqemi, ndaj kujdo qofte e veprim, në raport mashkull me femër. Nuk duhet të tërhiqemi, duhet të luftojme dhe ne si femërat ja japim dorën e ndihme, të përkrahim, mos të paralizojmë, t'ndihmojmë njërat ma të ndryshme, financiarisht t'ndihmojmë nëse kemi mundësi. Ajo zonë, kujdo qofte ajo, mos të aketë atë traumë, ata fëmi, kujdo qofshin ata, nuk kemi tojnë një jetë të tilë. Kemi lindur, me qenë të lumëtë. Dhe unë jam shumë feministe dhe gjithë mune kam ngritë zonin edhe në punë, dhe me thonë ku punaj, gjithë mune kolegë të mi e kanë pasë probleme me mu, se për gjithë mune i këndojë të femë. Të qofshin. Bravo dhe vazhdo të përshë. Unë kam qenë për krasë edhe, jam për krasë e femënave. Dhe për mu është edhe një plagë e pashërush me lufta e fundit në Kosovë, i 20.000 gradë dhënume nga forca sirbe dhe kjo është një plagë që do në tratim ekstrem, mirë po fatkecisht në këto institucionet tona pas luftës së këndej, askush nuk o marrë me ato gra, është një shoqatë e cila është mundu zonja Feri dhe Rushiti e cila është mundu me hapë një shoqatë në Skënderaj dhe mi undi mukti më grave sa do pak, por ajo ndimë është shumë e vogël. Institucionet tona asë nuk i kanë pagu, dhe me thonë që je viktime e luftës, dhe kanë thonë në asilta. Qysh me s'jel një gru prova dhunës, para 20 vjetëve që kanë do dhunimi gjatë luftës. Dhe me thonë, ti nuk e mujtë me fotografu vete në ato momente, se ajo moment ka qenë i të mërshëm. Unë shpeshëm ka rastis me sedu me femrat e cilat kanë qenë viktima dhunës dhe fruktës së fukës. Dhe kam pas të rastin të akoj dhe femrat e cilat qenë viktima dhunës në familje. Këto të fundit jë mundu me ndimu. Dhe hapin e parë që konë me bo është me lejmu organet e rendit, por të këne është kjo një problematikë
kyçe sepse edhe aty parakohen. Edhe aty parakohen. Edhe në gjukat, edhe në politi. Pra parakohen dhe pra fajtore mbetet gruaja. Në shoqëri masi. Dërsa të vikimate, po, shëtëria triarkale, do me thonë mentaliteti është asisoj, është ku juaj o paradigman trurin e njerëzve se gjithmonë kamra ka, ka faj. Por, unë mendoj se rol të rëndësish luan nana ku i rritë fëmit, sidomos djemët, sidomos dalin ku në edukan një nana e sukseshme, mundet me thonë vetë që jëmë nane mirë, e sukseshme kur një djale edukan me trajtu fari nanën si nane mirë, së dyti motren e ti dhe së treti gruan e ti. Nëse një nanë mri me ja futu në kokë djalit saj këtë, atëherë për mua jo nanë është e sukseshme. U gjatë gjithë kohës djalit imi i flasë, dhe pse është 11 vjeç tash, gjithë monë i themë, nusën dhe tash me duhet ta duash, duhet ta trajtosh mirë, duhet ta qmosh, duhet ta t'indimosh, ta përkrash në çdo aspekt. Ajo është shumë i vogël, edhe vajza është për shërnale, ma se pi thukë shto, i themë sepse ajë prej tash e merë bazën, edhe vajzës i themë, qëfar do që ndodhë me ty njëtën, të ndë, do arzoti se cila vajzë do ta kjetë fatin e mjë njëtë, qëfar do që ndodhë ti printet të ki mbrapa të je. Unë jam përkrasja jote maksimalit, në gjdo aspekt, dhe gjithmonë derën tek nana, tek baba, tek vllau, duhet ta kesh ti, edhe do ta kesh ti. Deri sa unë frimoj. Kështu që unë mendoj se duhet bëjmë shumë si shoqëri, duhet bëjmë shumë si shtete, po mendoj edhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën, edhe për Maqedoninë, ku ka shqiptar, por shteti është shumë largë. Ligje kemi mjaftë, ligje kemi pa kufi, por sa të batohen ato ligje, edhe gjunusi e aj që ngri dorën në një grua, baba im gjithmonë thotë ai nuk është burë. Gjithmonë e potencion të shkallë, që një mashkull që në një grua, e fyn një grua, a në të zhburë. Do me thonë, burëria të regohet në njëra tjera. Jo duke e të shtrajtu një gru, ose duke abuzu në njëra të ndryshme me një femër, e cila fizikisht është ma e bëbë se te, sepse burat e ka një atë mentalitetin kry, se kure gjenë ma doptin, e trajtojnë ndryshe, ndërsa kur reshoj një që është ma i fort se vetë stopohen. Kjo i bën tek ne, tek shqiptarët është kjo, sepse popujt tjerë ndërsa e kanë kalu me kohë, sepse mendoj që edhe ata kanë pas këtë që kemi na, po tash jemi në shekullin e 20 dhe ne me folë për këto qëra është pak, jemi shumë vonë. Unë mendoj që jemi shumë vonë si shoqëri. Duhet bëjmë shumë dhe që ta të kalujmë këtë. Të falenderoj Manushaqe për çdo gjë që ndave me ne rreth kësaj teme. Vërtet informacion është shumë dobishme edhe nga eksperjenca jote. Dhe doja të sillja pak a shumë të temën se çfarë mund të bëjë një grua që ndoshta është në këtë situatë toksike. Si mund të ndërmarrin hapat për katën që të largohet nga kjo situatë dhe çfarë mund ta pengojë? Monika, si mendoj që duhet të kërkoj ndihmë. Është gjëja e parë që duhet të bëj, por të di se ku ta kërkoj. Sepse kanë zonja të të para, më shumë të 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 gjëja. Po falë një minutë, kemi një eko të zërit, mund të ullë një volumin e kompjuterit ose të laptopit? Nuk e të nga vjenë, por kemi një eko të zërit. Dhe nuk dëgjohet mirë. Okej, duket sikur u qetësua. Faleminderit. Vazhdo Monika po? Po të thoja që duhet të kërkojnë ndihmë, por të din ku ta kërkojnë, sepse siç thanë zonjat përpara, dhe është fakt i pakontestueshëm, viktimat e dhunës femra nuk kanë zakonisht nuk kanë suport nga familja. Në idenë që po ndave do ishe përgojuar nga të tjerët, se neve shqiptarët e kemi në psiqikën tonë këtë çfarë thonë tjerët për ne. Ndërkohë që duhet na shqetësoj ajo çfarë mendojmë ne për veten tonë. Duhet në thonë gjithë shka dhe flasin si pas oreksit apo kundë vështrimit të tyre
dhe ne na shqetson kjo gjë. Rrit e burri se do të përgojojnë, do thon një grua e lëshuar, siç e thon nga veriu. Nuk është turp ti jesh grua e lëshuar. Kur lëshohesh për arsye të tilla. Sepse nuk është turp të mos bashkëtosh me dhunën, se ndihmon veten tënde dhe fëmijët e tu. Por nuk di, kur nuk të mbështet familja, ku mund të drejtohet një viktimë dhune tjetër? Në përgjithësi, po them. Sepse dhe, si që diskutuam para praktisht, para se sa të ishim në linjë, unë di që jashtë shtetit, në raste të tilla, gruaja largohet nga ish-burri dhe ai nuk ka as adresë, as kontakt, dhe le që merë dënimin që ta konë njerë, por nuk di se ku ta gjimë ish gruan që ka keq trajtuar. Kështu që i krijohen mundësira kësaj gruaje që të zhvillohet më tej dhe të fitoj lirinë e saj, edhe respektin dhe dignitetin. Ndërsa në Shqipëri fatkeqësisht ka qenë në një strehës, por ishte shumë e përkohshme, që herë edhe dekonspiroi nga disa prej grave aty. Mm-hmm. Që duhet të kërkoj ndihmë, por duhet të ekzistoj edhe një sistem i tillë që t'i mbroj, t'i ndihmoj, që t'i ruaj nga kontakti me ish bashkëshortin, me gjithë që vjet re gjithmonë një tendencë për t'ju rikthyer. Do të thënë largohen nga bashkëshorti, ai gjen fije, hedh karremat edhe e merr me të mirë ajosh dhe prapë kthehet. Kjo është ideja, duhet izoluar 100% për mendimin tim. Dhe ajo që dua të them tjetër, unë jam feministe, por nuk jam për të urryer këta burra, sepse mendoj që duhet të ekzistojnë projekte të mirë studiuara, që këta burra mos të fundojnë në burg, sepse nuk fiton gjë, e bën akoma dhe më të dhunshëm kjo gjë. Këta burra duhet të nështrojnë rehabilitimit të detyruar, me terapist duhet ketë qëndra të tilla që të rehabilitoj, sepse dhe ata thell nuk duan të dhunojnë, por e bëjnë pa vetë dje dhe nga pa aftësia për të reflektuar dhe për të njohur me sjellje të veta. Ndërsa këto vajza që janë viktime dhunës, unë mendoj që janë të rritura me vetë vlerësim të ullët. Është ajo ideja që thanë zonjat për para, që nënat i mësojnë kështu, mos fol, mbyll gojën, njeri ka nevojë të rrëfehet diku, të ankohet diku kur pson dhunë për më tepër, edhe për çdo lloj problemi tjetër që mund të hasin jetë. Dhe ja mbyll rrugën dhe kështu fillon të fryhet si ai tullumbati dhe pocet pastaj. Ose do i shfaqet në smundje, o do përfundoj në psikiatri, sepse ato ngelen thellë në shpirt çdo shenjë dhune, qoftë fizike, qoftë psikologjike, është e patolerueshme. Por mendoj që duhen rregulluar mekanizmat nga shteti, nga OJF-t, që të rehabilitosh këtë target burrash, jo për t'i dënuar dhe nuk janë për t'i urryer. Sepse nuk duan të jenë, janë të pavetdijshëm për sjelljet e tyre, por duhen detyruar të nështrohen një terapi e rehabilitimi, derisa të japin rezultat. Të falenderoj, Monika. Në falë dhe diçka tjetër, se lexoj këtu një nga këto shikuse, thotë që për shkak të gjendjes ekonomike, unë do të thoja që nuk është as pak ashtu, dhe mund t'jap një shembull konkret me një kushëririn tim që jetoj në burre grua, vetëm me një rol dhe jam shumë të lumtur. Kam gjetur mënyra për ta bërë sa më të bukur jetën e tyre, me atë minimum të ardhurash që kanë, por që janë të dashuruar si që kanë qënë ditën e parë. Kështu që nuk influencon as gjë tjetër në një marrëdhënie. Nuk influencon fare faktorin ekonomik. Të tërë kemi qënë me probleme në fëmirin tonë, sepse dim shumë mirë se në qëfar sistemi kemi jetuar dhe kemi qënë të lundur në familje tonë. Shumë e vërtet, Monika, një mesaj të fundit, nëse një grua ndodhet në të lloj situatë, çfarë do t'i thoje ti? Duhet të kërkoj ndihmë sepse e vetme nuk do t'ja dali dot. Ka nevojë për ndihmë të specializuar. Dhe unë nuk di se si mund të vijem në dispozicion sepse e dëshiroj shumë këtë gjë,
por nga këndvështrimi i një shoqeje apo mikeshe se rolin e terapistes nuk e marr dot përsipër. Nëse ofrohet dikush falas, do ishte shumë shumë okay. Por nuk di, mund ta këshilloja, po jo si eksperte, se nuk jam eksperte e fushës. Nëse do të krijonin një mundësi të tillë dhe mendoj që ka shumë gra që duan të shprehen diku dhe duan të jenë të fshehura, domethënë të mos ekspozohen dhe t'ua japim këtë mundësi. Dhe unë mendoj se kërkojnë ndihmë, të gjejnë rrugën edhe të rrisin vlerësimin për veten, që kjo ndodh me një terapi të mirëfill psikologjike, të mendojnë që jeta vjen vetëm një herë dhe nuk duhet ta shpenzojnë, ta çojnë dëm. Të falenderoj Monika. Irina, një mesazh të fundit, sepse normalisht për këtë temë mund të flasin shumë gjatë, por ky mendoj ishte një hap i mirë i parë rreth mbledhjes bashkë së cilave të gjithave ne për të kontribuar dhe për bërë diçka praktike, siç e themi, mos të flasim, po ta çojmë tek pjesa praktike, të bëjmë diçka konkrete. Nuk e di akoma se si mund të jetë kjo, por hap pas hapi mendoj duke mbledhur të gjitha mendjet tona briljante, jam e sigurt që mund të gjejmë atë zgjidhje më aq sa ne kemi mundësi. Irina, cili është mesazhi juaj fundit për një grua që ndodhet në këtë situatë? Në radhë të parë unë dua të them që nuk duhet ta normalizojmë, ta quajmë një gjë normale, sido që të jemi edukuar, asnjëherë mos ta normalizojmë abuzën, mos të themi që it's okay, nuk jam e vetme, kjo ndodh, kjo është një gjë normale për shoqërinë tonë, se kështu jemi rritur. Dua të them që abuza nuk ndodh vetëm nga moshkollimi, papasja ekonomike apo shumë faktor të tjera. Abuza mund të ndodhe edhe në njerëz të edukuar, në njerëz të pambarur ekonomikisht, që për shumë arsye që ne nuk do t'i diskutojmë ndoshta sot, vazhdon ndodh me njerëz intelektual. Do të thotë nuk ka klasa, nivele edukimi apo, kështu që mos të ndihemi të turpëruar. Ne duhet ta ngrejmë zërin për këtë gjë. Si neve, ne duhet t'jemi pionier në këtë drejtim, të vazhdojmë ndoshta me këto mitingje tona, të ftojmë gra të tjera shqiptare, të mos na duket tabu, mos na duket sikur të tjerët do na paragjykojnë dhe të mos i mbajmë të fsheta këto gjëra, sepse neve në një mënyrë apo në një tjetër nuk duam që të shfaqemi që kjo ka ndodhur në familjen tonë, në shoqërinë tonë, dhe ne si femra nuk duhet që një femre të abuzuar të themi po ja shikoj, ndoshta mund të rregullosh këtë punë, ndoshta domethënë nuk duhet ta normalizojmë apo të mundohemi të rregullojmë problemin kësaj femre, sepse nuk mund asnjë të rregulloj problemin në një familje tjetër. Ne çfarë duhet të bëjmë është të edukojmë femrat që të themi që kjo nuk është një gjë normale. Nuk është normale, kështu që duhet menduar, shikoje, fol për këtë gjë, mos e mbaj të fshehtë, shiko si mund të ndihmohesh në Amerikë ose në jashtë shtetit, ka shumë mënyra. Në Shqipëri ndoshta shumë herë më e vështirë, po prap kjo gjë nuk duhet të normalizohet. Ne duhet të flasim për këto, duhet të ngrim zërin, duhet të bëhemi të forta dhe të suportojmë njëra tjetrën, dhe pse jo, ndoshta të ngrim ndonjë organizatë ne si grup këtu e të mundohemi të ndihmojmë sa të mundemi. Duhet të mos jetë më tabu kjo temë, duhet të hapim gojën dhe të edukojmë njëra tjetrën dhe të edukojmë brezat e rinj. Të falenderoj Irina për mesazhin tënd, shumë emocionues dhe shumë të vërtetë. Mimoza, cili është mesazhi jot i fundit? Mimoza zërin, nuk të dëgjoj. Do ta lej te Irena. Domethënë do ta lidha me pjesën e Irenës. Duhet të mësojmë vajzave, nënave, ti dëgjojnë fëmijët e tyre që në fëmijëri. Në që arrin ti dëgjojnë fëmijët edhe në vazhdim, një vajz do t'i japet nënës vet. Nuk duhet të gjykojmë ato që thanë ato me fëmia, ha?
I themi jo, nuk është kështu, është kështu, është kështu, duhet të dëgjojmë, duhet të gjejmë mënyrën për t'ia thënë si ai duhet ta ecë më mirë. Në qoftë se e bëm që në fëmijëri këtë pjesë, që ne të jemi dëgjues të mirë të fëmijës tonë, të jemi këshillues pa i gjykuar ata, atëherë ne do vazhdojmë të marrim një shoqëri më të mirë, ha? Nuk do jemi gjykues, sepse nuk e prekam që abuzimi mund të jetë fizik, mund të jetë emocional, mund të jetë psiqik. Janë shumë mënyra për të për që quhet abuzim. Dhe që këtu nis dëgjimi dhe vlerësimi i fëmijëve një lloj. A? Ty japësh fëmijëve mundësinë që ata të shprehen tek ty dhe ti të jesh një dëgjues i mirë. Nëse ti arrin ti dëgjosh fëmijët tënd dhe ti këshillosh, besoj se ata kur të rriten do të jenë shumë të hapur me ty, do komunikojnë me ty dhe nuk do i thonë, po i thash mamas, ajo do më thotë kështu kështu kështu. Po i thash babait, ajo do më thotë kështu kështu kështu. Jo. Jo, ajo që ka kaluar, ka kaluar, tani çfarë do bëjmë ne? Çfarë do bëjmë ne tani që këto nëna të reja t'i rrisin me edukatë dhe me kulturë, t'i rrisin me një dashuri për vajzën, për gruan, për ta kuptuar që gruaja është ajo që sjell në jetë dhe është vazhdimësia e jetës. Në qoftë se ajo është e cunuar, edhe jeta është e cunuar. Në qoftë se ajo nuk është e lumtur, edhe një shoqëri, edhe një familje nuk është e lumtur. Çfarë do t'ju thesha unë grave që janë të abuzuara? Nuk kam fjalë që t'ju them dot. A nuk mund t'i ngushëlloj dot, sepse ngushëllimi nuk është për këto gra. Për këta është rruga. Rruga e zgjidhjes dhe rruga e zgjidhjes është kjo, që unë e them dhe vazhdo ta them që më duaj e veten më shumë se të tjerët. Në qoftë se ti e do veten më shumë se të tjerët, do të jesh mira rrugë për të shpëtuar dhunë. Shumë mira rrugë. Sepse po e vure veten tënde në fillim, a do ta gjesh rrugë zgjidhjen, do ta mendosh. Në qoftë se thua, "Ah, po çfarë të bëj unë tani? Unë s'kam çfarë të bëje." Nuk do fitosh. Më e mirë se mua nuk ka asnjë. Unë e dua më shumë veten time. Është një afirmim shumë i mirë për t'jatën vetes. Kjo është parim u çdo gruaje. Unë jam më e mira nga të gjitha dhe unë do e dua më shumë veten nga të gjithë. Nuk më intereson mua as opinioni familjes, as opinioni shoqërisë, as opinioni askujt kur unë nuk jam i lumtur. Mm-hmm. A rrugën në Shqipëri janë ka shumë ligje nene organizata që marrin para pa fund dhe nuk ndihmojnë atë. Nuk bëjnë punën. Ja, jam shumë dakord. Sepse secila thot, e po mirë pse të flas unë, le të flas ky. Po pse të flas unë, flas ky, a? E heqim barën. E punim te dikush tjetër, është më lehtë. Po duhet të vetëm një nënë e dhunuar ose një fëmijë që është dhunuar e kupton sa e dhimbshme është kjo temë. Mhm. E ka ndjerë në lëkurë. Okej, okay, super, shumë faleminderit Mimoza, shumë faleminderit për mesazhin dhe Manushaqe, cili është mesazhi i fundit për ti që ndoshta mund të ndodhë në të sinë. Para të japja mesazhin tim të fundit, do të thoja diçka që ndora këtu nga interneti për statistikat në Kosovë, po flas për Kosovë. Në Kosovë janë 8 strehimore, ku mund të strehohen gratë të cilat abuzohen, do më thonë, fizikisht, verbalisht, ekonomikisht dhe në mënyrat e tjera. Janë disa statistika tjera ku vetëm 10% të grave i kemi pronare të bizneseve të vogla të tuaj, dhe i kemi 20% të grave që kanë të drejten e trashëgimisë në pronë. 17.5% do thonë në tregun e punës janë vetëm gra, ndërsa 64% janë burra. Kjo është një diçka që duhet luftuar, them këtë aspekt, sepse në momentin kur shkon në një intervistë pune si grua, nëse je re në moshë, më njëherë pyesin a je martuar. Nëse je martuar, më njëherë pyesin sa fëmijë ke. Unë vetë kam provuar në një intervistë pune në vitin 2004, vajza vetëm 2 vjeçe dhe u futa në pjesën e parë, domethënë na thirrën për intervistë. Edhe intervista me shkrim kish kalu, me sukses isha në një goj, dhe pyetjen e parë që ma bëjnë panelistët në intervistë, të cilët ishin të gjithë meshkuj, më thanë sa fëmijë ke,
përgjigja ime ishte 3 djem. A unë e kisha vetëm vajzën. Edhe e kalova sepse momentin kur I thoje ti kam 3 djem, ata më njëherë kanë llogarit kjo s'bën fëmijë mu edhe nuk merr pushim të lehonisë e tjera e tjera. Kështu që kjo mendësi duhet të ndryshohet. Edhe në Kosovë, në Shqipëri nuk e di se si është, por besoj që është ashtu njëjtë. E, ne nështëta kemi pas fatin që kemi qenë në protektorat të bashkimit të thonë dhe këta kanë punu shumë ose bëja dhe unë evropian kanë punu të drejtim, por akoma jemi shumë largë. Jemi shumë largë sepse unë mendoj se çështja është dora djepin. Dora që përku djepin është ajo që rrotullon bushtin e fatit të njerëzimit. Sepse ajo dhe vetëm ajo drejton jetën ka horizontet e ndrita ose terta shkruan në librin si kur tisha djallë të Hakis Termilit. Dhe dhe me thonë, po këthehem të parafolet e mija, edukata në familje, ka rolin kryesor. Një qeqëri e shëndosh është kur një familje është e shëndosh. Dhe me thonë, fëmijet duhet të trajtohen mirë, edhe nga nona, edhe nga babaj. Fëmijet duhet të shkojnë mirë me zveti, motra me vla, vau me motrën. Jo, një të ndije superior, në më nësë një të ndije superior, sepse edhe nësë ki vetëm vajza, për para mentaliteti unë ka qenë, o, s'ka fëmijaj. Kjo për mu, kërë të dëgju këtë shprejë, ka qenë shokuse. Pse s'ka fëmija, e ka vajzën, po, e ka të shëndosh, po, një më shtonë. Dhe me thonë, Kjo është e dhimbshme. Akoma është e kalu në për zonat rurale po flas. Por besoj që nënat e reja kanë shumë punë, jo pse nuk kanë qenë të mira. Saj, rritna të edukat edhe pas shumë gjëra të kufizuara, nuk kanë mund me dalë jashtë ati rrethi, jashtë kornizave. Ne mundem, kështu që pasi që mundem, atëherë duhet të punojmë shumë, të luftojmë shumë për vetën, për vajzat tona dhe për shoqet tona, miket tona, dhe të gjitha ato ka nevojë për ndihmën tonë. Unë jam e gatshme me ndihmu çdo grua që është në vështirësi. Çdo grua që është në vështirësi jam e gatshme të jem aty. Në çdo kohë. Ndoshta është edhe natyrën time, kjo nuk e di, por jam e ndihshme në këtë aspekt, sepse kemi mbetë shumë brapa si popull. Kemi nevoj me ecë, me hapa gjigant, me vendet e bashkimit të vendet botës të barë. Kështu që edhe armiku jonë shekullor ka punu shumë këtë drejtim, që femra mos shkollohet. Në një familje ku gruaja nuk është e shkolluar, ajo familje ka vështirë me përparu. Unë mendoj kështu, ndoshta e kom gabim, nuk e di, por kjo është pikyçe. Një nënë e shkolluar, ndryshe familja është. Një nënë e pavarur ekonomikisht, ndryshe është edhe pasja në fëmijëve, edhe bashkëshorti ndaj gruas. Po them, ndoshta ka njerëz që kanë puna, por janë të pavarur. Gjenë lutje në familje. Aty është diçka tjetër në pyetja ekonomike, se veç kriza ekonomike nuk shkakton probleme, se unë nuk jam në një familje të pasur. Kemi pas veç një baba jam që pas, por baba dhe nona kanë pas një harmoni dhe një dashuri. Lak nuk ju ku marë, si, sot shumë qeftë të tilë. Dhe me thonë, kriza ekonomike nuk i ka futa të antelashe. Ka pas plëtë kënë të mërkullushem që ashtonë. Por, nuk e di që ka pëndodhë. Nuk e di që ka pëndodhë. Kjo është për mu studiu. Unë për vetë nuk jam me asaj fushë, po për mu është një plagë e shoqërisë. Një plagë që duhet shëru edhe një plagë dhe të punu shumë për këta. Shumë falimderit, Nanushaqe. Unë do ju falenderoja se cilën nga ju për kurajon dhe për atë shpirtin luaneshës dhe shpresoj që nëse kemi ndihmuar vetëm një grua, u krye misioni i kësaj bisede sot, por normalisht që ka shumë punë për të bërë në këtë
për këtë temë dhe për këtë kaos kaq të madhe dhe mendoj që e hodhëm hapin e parë dhe tani jam shumë e lumtur për të parë se si do të ecurojmë dhe si do vijojmë dhe si mund të bashkohemi bashkë për të kontribuar dhe për të bërë aq sa mundemi secila dhe bëhemi shumë sepse nëse dikush fillon nga një grua, nga njëra të tjetra të tjetra të tjetra dhe kështu nëse bashkohemi ndodh magjia e kam parë në punën time dhe nuk e besoj që kjo është ndryshe në këtë kaos që ne duam që të ndihmojmë edhe të paktën të flasim për këtë gjë dhe të edukojmë. Ju falenderoj të gjithave, jemi këtu në fund të emisionit. Ju falenderoj edhe një herë për kohën dhe do shihemi në emisione të tjera. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.